widzę. Relax, nie. A teraz to dom poszpitał. Igor Szuszmyc. Już dentyczka, szura buku, bez kiedy jedna minuta się pojechała. Mhm. Po, nie lej. Sunt dimensionale. Unde va e redaxua? Unde va shumë qet? Po ku nësë imaginoja se ku isha me një varë? Nuk e ndjeva fare, po. Iku shumë shpejt. Me gjithë shka që përjetova tani ishte e re. Për një moment më zori gjumë. Fillova të marrë frëmblish. Ti po kishe shkuar në një burim Ui. Akoma nuk jam ngrohur. Akoma nuk jam ngrohur, e ndi pak aty, po e ndi që është ngrohtë. Te pjesa e gjuhës, këtu dhe filloi. Gjithçka që përjetova tani ishte e re. Eksperjenca ime, udhëtimi mendor ishte i ri, ama përmbajtja nuk ishte e re, ishin mendime të vjetra, mendime të cilat unë kam patur frikë ti mendoj, dhe për këtë arsye nuk kam shkuar ndonjëherë atje, pra kisha vendosur t'i harroj. Ti mbrapa ke konka, këtu mbrapa, se ku pulson të vuk, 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 vuk. Okay. Atëherë, nga të ishe fantastike, së në mund s'këtu, aty ndjeva relaksimin, faktikisht, ose mua me brim dhe gjithçka. Komplet rrugës. Nuk e ndjeva fare po, nuk u shkum shtet. Pikës do doja që të zjasin se po më pëlqente. Nuk u shkum shtet. Ndejt fillimisht, pasi si ku po... Se di, si ku po ngrihesh... Atere... Po që nuk e kuptoje mirë se nga po shkoje, do më thëmë. Nuk e di, nuk e kisha ndje në njerë. Vetëm në njerë ku janë në gjundë, në gjundë. Ideja ishte që shikoj shumë kështu, se di pa shumë figura, gjyre. Si kur trupi bje në një hapsir poshe, ishte ko qënë relaxuse. Pastaj, ndje si lej pjesës kokës më shumë, të pjesa e qapës. Ajo, si di, nuk mund të shpikoj të në fjallat, ndje si në momentu shkëputesh nga koha, nga bota. Ajo ishte për mua ishte fantastike, do më tënë. Ishte gjeja që të kemë përqenë njështë dhe përmi shumë ajo. Gjithë shkaja pozicionuar është të usiq trupi më bjeli dhe reksot të mirë. Më do të aqura dipi mrekullis. Për këtë pasur vetë problemin tim, për këtë që isha, kam qenë pak i mërzit, në është dipi rezultat më ndryshe. Ti e vëdare që të cilë dhe muzika, apo dhe pjesa e ushtrime, si pjede? Kam probleme me pjesën e migrenës. Pjesia që më dha sot ishe shumë të më e qutishme, sepse kisha një shkarkim energjia, si të mos në pjesën e... në pjesën ku kam vinë. Pjesi... Rëtullohet, se nuk e ti si që ojmë tani në Shqipa, e që kur e vëm tokë që rëtullohet kështu dhe rëtullohet dhe ka momente që ajo vjenë dhe përkullet. Në këto i imaginoja se ku ishte një të përkullet që unë po përjetoja një fa mënyrë. Si mund të shuaj ty ishte një multiterapi, shumë dimensionali të kjo. Kishte lidhje me aromën, me disa aromën e që nuk i përsa e këtoja do të burimet nga vini. Ishte akustika, jazda kosme. U relaksova shumë. Edhe për një moment në duke që sigur isha këshu në redhe do bia. Nuk e di. Si ujvar me zambak. Mi dis një jetë që egziston, për që njëse këmi parë akoma. Me thënë realiteti pa duksin, të thejnë. Mendoj që mund të flija rahat. Gjëve që në që më përgjumë në vojarë zakoni shumë. E qantë, shumë speciale, që të le me dëshirë për të rritëbërë përse. Në të qast, përpoj se haron qdo gjë. Êshtë një qast në një fjallin që shkëputesh totalisht në gjitha problemet e tua dhe ndi një qëtësi totale. Aromat i rëmë më dejan, si ta dhe më dejan edhe si duket ato në banatë që më rëmë gjëndi qëtësia.
Nuk si të kushi me një kozbat, jo një tofë, një një. Ndija të lirë dhe si kusha në ajer, që ndoja të ku vetëm në ajer, dhe shikoja si kusha në një hapsirë, asë gjë tjetër, po thjesht në fush me lune. Me lune, një muzikë shumë që të skuse që më futi komplet në një botë tjetër, një aromë e mrekullueshme që më krijoi qetësi.